Dëmgjer Simoni, prifti katolik, 89 vjeç është ndar nga jeta, prifti i cili vujti burgjet dhe kampet e punës gjatë regjimit komunist, të cilit ju privuhet drejta për të shuguruar me shtar, ndër të fundit dëshmitar dhe urë lidhëse me sprejuhës e diktaturës dhe liris. Dëmgjer Simoni, kohët e fundit, ishte infektuar me COVID-19, çka dhe i mori jetën. Për kishën katolike, humbja Dëmgjer Simonit është e madhe, shprehet kështu, arqipeshkopi diocezit Shkodër, pult im zot Angelo Masafra. E me jetën e ti ka dëshmuar që Zoti është ma i fortë se i keqi, edhe nëse kërë kam rëtëruar në Shqipëri i keqi, ka qërë shumë vujte për të gjithë, veçanti për familje me katolike, për mestarët, familjarët e mestarëve, e për gjithë juve që keni pasat të kogë shumë të vështire. Elizabeta Gajtani është vetmi afër me gjallë, teksa kujton vujtit Domgjezhit. Elizabeta thotë se asnjë regjim nuk e gjynëzoi besimin e tij. Por edhe Domgjezhi ka kanë një karakter i tij e kryfort, kryfort në këtë sens se ka kanë i vendosur, domethënë ajo themeli i tij ka kanë Krishti. Edhe çdo gjë, domethënë ku ka kanë momenti ai nuk ka pyet, ka kanë edhe karakteri i tij tillë. Por edhe e du me e bo për Krishtin, nuk raj për Krishtin, dhe me thanë, e ko thanë të vërtetën, e ko thanë shpet, nuk e ko matë, veç ko thanë të vërtetën shpet. 35 vite me parë Domgjer Simoni tek sa ndodhen në shtëpinë tonë së bashku me vllahën e tij, im zot Zef Simonin dhe motrën Xhiljetën, në fund të viteve 80 mbajti një meshtë të fshehtë në shtëpinë tonë dhe kjo ka qenë edhe çelësi thirrjes time për të ndjekur rrugën e meshtarisë, shpreh kështu Domla Shpalaj, famëlltari i Shkodrës. 1988, ku ishim nën diktatur, disi në mënyrë të fshet, Monsignor Zefi, që ishte meshtar, Domgjezhi, dhe motra ty në Xhiljeta, kanë arë në shpinë tonë, kanë kremtu një mesh fshetasi, edhe ai moment pa tjetër që ka niku dhe të këtirja e me personale. Domgjer Simoni është autori i shumë botime, ndërsa pak kohë më parë se ndahet nga jeta, u njoh edhe me dosjen sigurimit të shtetit. Pas më shumë se 30 vjetësh nga lirimi i tij nga burgu, autoriteti i informimit dokumentet të sigurimit të shtetit i dorëzoi Domgjer Simonin dosjen mbi dënimin e tij nga regjimi komunist. Domgjer Simonin e tusi, por edhe në sallën e gjyqit deklaroi në atë kohë me guxim zullheqja komuniste ishte tratare kombit. Në fillim viteve 90 Domgjer Simoni është ndër meshtarët e parë që u shkurua prift, pasi gjatë regjimit komunist nuk e kishte këtë mundësi për shkak të mbylljes së kishave. Ai do prehet në varrezat armate krahas meshtarëve të tjerë.